Ushtrimi 3. Hidhe njëkohësisht 3 moneda. Sa është probabiliteti që do bien 2 stema? Moneda ka 2 mundësi rënie se cila, lek ose stem. Ne duam probabilitetin, ngjarjen po e shënojmë A, që duam probabilitetin më falni të ngjarjes A, që 2 nga monedat të jenë pa tjetër stem. Me qënëse se cila monet ka 2 mungësi, ose stem, ose lek, të treja monedat së bashku do formojnë treshe, stem, ose lek, ose kombinime të tyre. Atëherë cila do jenë, kush do jetë hapsira e rezultateve, pra cila do jenë të gjitha kombinimet e mundshme të rënjes së monedave. Mund të bjenë të treja monedat lek, në këtë rras do na formohej çifti lek, lek, a më fani treshe e lek, lek, lek. Mund të bjerë njëra nga monedat lek, dy të tjera mund të bjerë stem. Pra mund të kishim çiftin lek, stem, stem. Tjetër mund të kishim çiftin, mund bjerë e para stem, e dyta lek, e treta përsëri stem. Ose mund të jenë dy të parat stem, e fundit mund të jetë lek. Pra mund të kemi treshen stem, stem, lek. Tjetër mund të bjen tani një stem dhe 2 lek. Atëherë stem mund të jetë e para dhe lek të jenë 2 të dyta. Por mund të jetë lek e para, stem e dyta dhe përsëri lek e treta, pra mund të kemi treshen lek, stem, lek. Por stema mund të jetë e fundit dhe 2 lek të jenë të para, pra lek, lek, stem. Dhe çfarë na ka mbetur tjetër pa shënuar? Mund të bjen të treja monedat stem. Pra formohet treshja S, S, S. Kontrollojmë nëse kemi harruar ndonjë mundësi për rënjen e monedave. Atëherë kemi treshen, kemi 3 lek, kemi dhe 3 në rastin kur 3 monedat bjen stem. Kemi 3 raste kur monedat mund të bjen 1 lek dhe 2 stema. Kemi dhe rastin kur monedat mund të bjen 2 lek dhe 1 stem. Atëherë ne duam probabilitetin e ngjarjes A, që 2 nga monedat të jenë stema. Atëherë, sa është numri i hapësirës së rezultateve, i elementëve të hapësirës së rezultateve? Hapësira e rezultateve shohim që ka gjithsej 8 elementë. Sipas përkufizimit, probabiliteti një ngjarje A është i barabartë me numrin e elementëve të asaj ngjarje pjestuar me numrin e elementëve të hapësirës së rezultateve. Mirë po, sa është numri elementëve të ngjarjes A? Pra sa treshe kemi ne në mënyrë që 2 nga këto treshe të jenë stema? Me që se 2 duhet të jenë stema, i bje që e treta të jetë lek ose stem, pra nuk përjashtohet rasti që ne mund të na bjen 3 stema. Pasi kërkesa thot sa është probabiliteti që të bjen 2 stema? Atëherë në qoftë se ne do përjashtonim faktin që dhe e treta të ishte stem, sa treshe kemi me 2 stem? Kemi 1, 2, 3. Kështu që ngjarja A do përmbante 3 element. Ndërsa hapësira e rezultateve ka 8 element. Kështu që do thoshim probabiliteti i ngjarjes A, pra që të bien 2 stema, është i barabartë me 3 të 8. Por në qoftë se ne do na thuaj për shembull që sa është probabiliteti që të kemi të paktën 2 stema, pra që nuk përjashtohet mundësia që ne të futnim edhe treshen S, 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 atëherë ngjarja A do nuk të përmbante më 3, por do kishte 4 element dhe probabiliteti do dilte në këtë rast 4 të 8. Pra mund të kemi kombinime të ndryshme të ngjarjeve. Vetëm një fjalë ndryshon probabilitetin e ngjarjes.